Ok, jemi u kthy prap në studion e televizionit Rock on Mass Marketingut. Shkojmë, a jeni gati për më të fortin në vend, për analistin më të mirin, analistin më të panvarën, magjister, doktor shkence, akademik në katror. Orë. Big Zofa! Një aplos për Big Zofën. Mirë mroma. Mirë mroma, Big Zofa. Se danë si e. Si e. Ja, riskja syza të dhe letë. Nuk jena trimo. A, nuk jena trimo. Ka dy pas sy. Qa thojnë, i mesmi shumë budala marrë. Po, në qarë që ka qenë gjithë. Qa shtu diska? Ti danë, si ka ljove ti? Mirë, Big Zofa, ti? Je mirë. A je farburi? Mirë. Këtë jo, i kom të ndigju dhe që disa lajme. Hajde. Për shembol, Paul ma të prishën. Po, ama në Kasanika. Po, u prish, sheshin në të rejtë, u prish. Kanalizimi aty s'ka. Po mirë, u prish e u regulluë, do me thonë. E regulluë shpendja. E kom ndigju pacionin, dy propozive i ka onë, këtë jo. Njo, me rritë numrin e deputetve, mi bo 135 deputet. Për hotër ty në sërba, dhe këtu. Jo, për diaspore ka onë, zotë i pacolli. Ja, pak një shka për diaspore. Bigzofa. Që edhe këtu me mujtë një shtiti kjusë. Bigzofa, zotë i pacolli ka thonë për... E, mendimi jam është të burë, ka dalë. Edhe tha kështu, vija he kurullore, në mungon për Shqipëri. Dhe më thonë, me mujtë, më bo të qyshë edhe që atë si për rrugën e kombit edhe janë një miljard me mujtë bështiti që të dhëtë me morë. Ti të në kohën ke folë bashkim komtarë, tash ku të thoi një mëzija, ajde përbojna ato, ajde këta, po su një kundë, po jo me kuptu Big Zofa. Po pa, bashkimi komtarë bëhet në mënyrë vlazërore, e jo me hajnije me korupcion. S'ka korupcion? Me miljarda, jo me miljarda. Jo, Zoti Pacolli ka dhanë shumë mirë në kalume, edhe një pjesë së qeverisë, një pjesë e politikanëve, kam propozu... Ta i murën një miljard për rrugën e kombit dhe apet bashkimi së bo. Jo, bo. Jo, po. U bo në Kalida, e ke po do asma tash po bojnë pri Beogradit në Tiran. Bashkim është kjo. Bashkim i popujve. I dreqet. I ka te kalu premisa dhe bashkimi dhe unë ta. E qka ke fokusu diska tjetër në këtë javë? Qka t'ka bojnë përshtypje? Edhe tha që në ekonije dje, si duket, në kryministrin. Po? Tha, as një kandidat nuk ka mu kandidua që është i dyshimt. Po pra. Dhe mos, as kështë kandidat ke kërkosh? Krejt janë dyshim? Jo, as janë krejt dyshim. Jo, jo, nuk janë krejt dyshim, po në kë. Krejt, krejt. Jo, ja, zoti, pat, ti... Po qështë janë... Big Zofa, pëse më po du me thonë nëmën politikanë. Sujti që është duash burve, që në po të kalëzaj, edhe njëm ka brejt, këta presheve s'kanë qenë një farë të bimi, e kërkëshin prej qeverisë Kosovës, edhe qeverisë Shqipërisë, me ndimue se për shpërngullën rinia tyne. Mërë me me. A nuk dishin ata që rinia jo në Shqipërisë për shpërngullet ma shumë. Ta së përmune minon rinin tonë më të më shpërngullet e penonit për Sheves. Ata e ka liberalizimin e vizave, ata e në qeveri të servis, ata e njësë për para. Po na molle me përshkojna. Ti the, stash. Qërë që më thëmë, po? Para gjyqit të historisë nuk ka avokat. Big Zofë, kënjës filozofi, një aplaus për Big Zofën. Goni thonje me të mesme, jo. Qartë, je. Maza. Qe, krej për Zofën, hajtë një. Do me zonë këtë, do me ju të reguat gjithë banalistave edhe pushtetarve tonë, po? Qeveretarve nërë parlamentarve. Në gënës, folë dyjerë. Unë e kur kom qenë majri, kom t'i gjuhë prej pledjve. Po? Këtë kongën e betejës Kosovës, kur ka qenë 1389 që ka qenë. Cëla kongë është? Oshtë, ajte krajinë e kanë kënë kënërë, po disa fjallë po do mi thonë. Hajde. Kur kanë arë tërqet në Kosovë, edhe jënë që në më unë i kanë... Tëre, kamerë është Tyrqelin, mos në anena kënëna, në ena shtetë qytetarë. Në gjamë, po që kënë i edhe kamerë i shkarë kamerë. Po, në ena shtetë qytetarë, në ena shtetarë. Po, në jo, s'po të ndërprej, po t'lut nda... Kjo është meransi, kjo është shumë meransi, e kamerë i sotë meransi e qka është. Po, për sa ta në ena përcaktu për shtetë qytetarë. Kur kanë orë ata, edhe jënë caktu në dovena me nejtë, aty në të shatorat aty kanë bo, Serbia u quj ka marë femnat matë bukura që ka pas, edhe ari ju ka qitë në bratët të psijat, edhe jene në 33 në për ushtri turke, për mi korruptue, mi ahub moralin, po asë i kanë qyrë me syja të femna turqet, asë ja u kanë marë arin, asë gjithë. Qështu është kameri? Një aplaus për qëputare tonë, tërë qëli për mi të bitur. Kjo është realitet, kur jenë këthyje ato femrat të Serbi, i kanë pyëtë, ka thonë asë në kanë qyrë me syjë, asë në kanë marë ari, kur gjithë. E, ka thonë, e pasë këmë hupë luftë të na, sërtë. Luftë është e hupë. E ku për dënë, të shkapë lirë to me thamë? Se moralin e pas kanë të fortë, moralin. E shkapë lirë to? S'pas ka korupcion, s'pas ka hajni, s'pas ka plaqë, s'pas ka kojtë. E po du me zonë, që taj që i përmena unë e krejtë,
lene korupcionin, lene hajnin, lene kojten, se na murë qaf, na shkatru të burë. Krejt Kosova për lëngon pe hajnive tyne, pe korupcionit tyne. Del banalisti këtë, dy orë, zdo venë ku del, flet për partit vetë, për interesat vetë, për popës flet, për Kosovës flet. Big Zofa, oh, no. Albini në Amerikë ka shkua? Albini shkon, Albini në pranon dhe Amerika si kryministr me dorë për bohë. Ka për pranon Amerika jo, ha? Rënovë të Albini, janë maj mirë Kosovës. Amerika, po ambasadore Amerika e donë, Evropa e donë, po i ka intereset e vetë. Hashimi po thotë spedonë, vetë fakti s'me tretë Albini në atje spedonë. Pa lese Hashimi ka më shku në burgë, Albini s'kora sështë për burgë. Ata krejt, këta kanë më shku në burgë. A këta që... A kush e ka thirë, a ki farë informatik, kush e ka thirë Albini në Amerikë? E ka thirë, ndaj parti që është përparimtare, që është që donë venin e vetë, donë Kosovën e ka thirë. Së të i departament po pojnë se kanë thirë. Me siguri kë dole që patam në kë ambasador të na. Kë jo. Deli jo. Deli është në Afrikë. Deli jo, Deli është i komprimitu i korupcion. Ja, Rezia, a pjarëshën një erë Big Zofës pak për mi dhonë pak zemrë dhe bulnet? Po. Nën mos ki frikë se i ke djemë në Amerikë. I rritët zemra Big Zofës. E si do mos masi është Albini ati. A i në goti? Po. Jo. Bravo. Gom. Po pusë që e kanë thikë në Ameriku, kry puna, kry njës në Arminia. Jo, puna, së kryo, për ka fillu puna. Për kur? Mas të djeta, mas të djeta. Jo. Pa hup këta, pa ro këta. Kur kanë me ro këta? Këta populli varët për i popullit, katastrofë popullit. Aj me detë që ka bërë. Jo, e pëmër edhe drelisa spedonë më thoqen. Zdi sen, ka për thotë, zdi sen. Nja dy vena kanë largu, ka përse kanë fritë bashkë mire, ka fillu, veç ka fillu dhe me thonë. E, Fidan, po. Del policia e merë një urdhën, me dhonë shoferin e parë që të takon me makinë, me dhonë një shpërblim. Po. Edhe nalë makinën e parë, thotë, si qa, e kje një shpërblim, je fatë barë që ke qilu i pari, që do pare këna me të dhonë shpërblim. Kjo i merë parë, thotë, vishë me nga të rëgu që ka ki me bo me to. A di qka thotë kjo? Punën e parë që ko me kryje, ko me registru e lejen për shoferën. Lejeme! Big Zofa, duna me të betë edhe diçka, po folëm. Hajde, paraj. Qysh për shrekit punën e opozitës? Në ven opozita, mjuzi opozitës, këta po shohan njani me tjetrin. Hashimi për shvizon këtë farë punën e këtyne. Këta të shohan me zveti, Hashimi vesë po shkon, po thonë miliona. Po bom fëshoa, këta po shohan njani me tjetrin. Na kuri këna po filmat Cowboy, për para. Krejtë kërë kanë plaçkit bonkën, kanë bëhë plaçka, bonda, në fund të nëvronë me zveti, për bidoh paret. Kërë shpi mërë, të nëvronë me zveti. Edhe këta, në fund krejtë kanë me qitë një unë tjetër që ka bëhë, se ju vjenë punë angushtët, din. Po këtë tash nuk e dinë kosh ma shumë ka marë, se këta të njënë përzim. Pa dhe vendosja, po dojnë e kanë gjyka pak, njerës që kanë shumë vendosja, Pe i vendendosje... Po jë ndo njerës që kanë shku pi partive tjera me vendosje, po pojnë që da ta nuk jenë qastë pas. Ata jenë gjishta djenë, gjishta jenë, po nuk jenë ku me di qka dhe që. Sjënë ata vendendosje, ju kanë bashkë kanë gjithë, po sjënë nuk punën me ko. Big Zofa, kur pëta mërmenja ty, kush pëta mërmenja, kur, po menej, kush pëta mërmenja që kam i fitu në zirë? Po që qa, unë të edit mentalitetin e popullit, vedje në ullët popullit, po frigona që kanë me fitu Të partit e mdoja, a si mas meja kështë vetë vendosja me fitua. Për me shpetua Kosovën, u du vetë vendosja. Me pas vetë djetë lartë populli. Këna thonë... E, më këti, këtëna pishon të analista tjirë, këtëna pishon të analista tjirë, ti kenis mund po sigur ta. Edhe ti a kenis vetë vendosin më mabro. Jo bre, Fidan, nuk është ashtu, Fidan. Nuk është ashtu. Po këta nuk jënë të korruptuëm. Këta nuk formuat gjyqi për ta. Nuk përmohet... Big Zofa, kënjena pja akuzon për i thut banalista pëse pëmbrojnë partitë dhe tip ma mbrojnë vis një partitë. Sikur të kishin qenë pushtetonë të unë Pinokjo, a di s'to kishin pas unën e madhe, të rajtë për ditë. A di s'to. A për kuptonë? Po, për të kuptej. Big Zofa, edhe diçka për fundë. Po? A për shpërbohet parlamentin me tetin ajo?
A ki farë informat, kur kam në shpërba dhe kur përshkot në zemë? Po t'jem dëgjova Masimin që duhet më shpërndaj, duhet më shpërndaj, pa tjetër. Isa i ka lyt? Po edhe Isa, edhe kër s'ka me rasi, a është i tetja i dhetja i pasovetja, me rasi e duhet më shpërndaj, duhet më krye. Po është problem që populli mu vedisue, votimet kur vinë, këta mi donë zero, mi denue, edhe me shpetua Kosova. Edhe disa për fund. Qysh për shekit fërkën e Jakupit me Vezjeti? 1 milion euro, shumë shtrejt ja ka majt pazarin, a? Po shë që, une, dhe qëka e posh Vezjeti sot, mërëm ka qenë dikon në televizion. E posh dhe qëka sy që kishë mirë, bedi me shëndet që mirë, dhe qëka. Zdi, ma mësi a njëra. Une e posh, me të vërdit. E posh njëri... Po Jakupi, ka lëzëm. A pe manë shtrejt, shpinë, a këshëm indërmitësu, sa mi a vlerësu? Po indërmitësus, ma doni 40.000 euro, për i gjofa. Jo, nuk jo në indërmitësus me ta, kërgjë, për nuk e diju, se ti ku kaj, nuk e di ku kaj shtepinë. Ma një kamerat. Po, bur, nuk jo në atë punë, ja, 1 milion me malonës i rëzëm. Po jo, bre, bur, në me pasdasht. I kom 66 vjetë, unë isha pasëllu dhe i tash, me njërë, ku me di ca, po s'kom dasht kërmu, Me bëma shumë pare. Kozaki, veç do me thoma shumë zda. S'kom, veç sa për i dare kom. Pikzofa, atë falë në rejën e? Kalofsh i mirë, natën e mirë. E, po, diska. Sa më thejt diska me një parti politike, diska. Po, do të formuar një parti politike e rejtash, e ko vetëm një nënë. Mi bo Kosovë e rrëshë kumëva. Kusho kryetuar e soj? Kryetuar. Kusht? Djetë. Fanderit shumë Big Zofa. Okej, e fanderojnë a Big Zofa me përshëndesim dhe shumë. Natën e mirë. Këllëmë. Këllëmë, këllëmë. Big Zofa, këllëmë. Okej, e përshëndesim Big Zofa, shkojmë i marketing për muktime mësafir në studio dhe me temen tonë përsonte, shosnia civile dhe partit politike. Rinë me neve, mas marketingut, këthejmë i shumë shpejt edhe njerë fanderit.